Nashta është problemi që na ka nimu shumë Zoti, domethonë. Absolutisht, Osht konë problem me mbijetu ose me dalë prej, prej asaj dite, po. prej asaj dite, tu e ditë gjithë ato forca, gjithë ato, domethonë, s'po të flas për autoblinda, për mjete të rona, për helikoptera, për, domethonë që jem konë sulmum prej nondëve në mëngjes deri në tetë mramje, domethonë nuk është nalë beteja krejt ditën. Edhe krejt kanë menu, edhe edhe fshati, po edhe rrethina, tani kanë menu që neve na kanë, veç na kanë shkri. Bujar, po. deshta me kalu pak te një temë tjetër, e po. luftës, po ashtu po, po shumë herë në, në studion tem, kur kanë qenë këtu, domethonë, debate të ndryshme edhe rreth Kosharës, edhe rreth, po menoj, Dukagjinit në përgjithësi, ka thonë që Ramush Haradinaj u la vetë nga ushtarët tjerë. A është e vërtetë? Na e dim kush ka qenë pjesë e luftës në atë kohë, e dim ofenzivën e gushtit, domethonë që ka qenë një ndër ofenzivat ma të mdhaja që i ka zhvillu Serbia në atë kohë kundër forcave të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, edhe ka qenë, faktikisht ka qenë një ofenzivë e ronë. Edhe tema është që na ishim plagu pjesa ma e madhe e djemve që udhëheqshim pikat e frontit ose betejat që i udhëheqshim ish plagu Shkëlzeni, ish plagu Dauti, ish plagu Enveri, isha plagu une. Domethonë, një farë forme ish met Ramushi, okej, me ushtar po, po, një farë forme pa krah, se ai kur ka llogarit dikun që është nashta ma rrezik, ka, ka shku njoni prej neve, ose unë, ose Dauti, ose Shkëlzeni, ose cili do t'jenë ai. Mm. Edhe mas ofenzivës të gushtit tu e ditë edhe, domethonë, komandën që e ka pas dikush tjetër, se Ramushi ka qenë zavendës komandant në atë kohë, se me marrëveshje që është bo, domethonë, komanda ju ka dhonë dikuj tjetër. Tahir Zemaj, no? Po, edhe Ramushi normal e ka mbështet, e ka përkrah, i kem themelu brigadat, i kem bo të gjitha bashkarisht. Edhe na kem prit që do t'jem bashkë në front, domethonë kur të ka nevojë, po ma keqja është që kanë vendosë që mu tërhek në pjesën e, ata i kanë thonë tërhekem sonte deri nesër, nesër kthehem prap, me shku deri në bjeshkë, domethonë me lëshu fshatin Jesniq, po në fshatin Jesniq kanë qenë përmi, nashta s'po thom, po nashta një 50.000 familje kanë qenë të grumbullume aty, po i ki pas edhe 50.000 forca që janë konë të rrethume prej tyne. Edhe ma keqja ka qenë se kanë qenë edhe djem të plagosun aty. Ju keni qenë njeri i fundit që keni folë me Tahir Zemën, apo? Aty na ka ra rasti ashtu, me folë me ta dhe më ka thonë që thuj Ramushit që shihem nesër në mëngjes edhe bisedojmë tutje qysh do të vazhdojmë. Edhe? Po kur jena çu në mëngjes, faktikisht janë tërhek, nuk e di arsyen, as sot s'e dim arsyen pse, po domethonë janë tërhek edhe na kanë lonë ne jem konë dikun një një 45 ushtar, ushtar tu llogarit edhe babën e Ramushit, babën tam, po, disa nashta vllan tam që ka qenë vllau i Ramushit, Frasheri, Krashniki, dikun ka 15 vjet, domethonë, krejt këta me disa djem Gjakovës, me disa kështu, domethonë, krejt qëta kem qenë me 45 vet. Po kemi arrit me mos mu dorëzu, edhe me vazhdu luftën, domethonë edhe prap ka nisë me na u bashku tani mas ofenzivës që u shpërndan shumë ushtarë, tani janë shku tu u bashku, mm. domethonë tu u bashku edhe prej onës, ku janë tërhek, janë kthy, domethonë, e kanë ditë që kem janë vendosun qëtu dhe janë kthy prap, ju kanë bashku ushtrisë çlirimtare të Kosovës deri në fund. E një temë tjetër që, që gjithmonë e kom pas kështu brengë me, me sqaru me, ndoshta edhe me, me ish-kryeministrin Ramush Haradinaj, po edhe me juve konkretisht. Flitet që, domethonë, për shkak që Ramush Haradinaj nuk ka leju në atë kohë, m'u bo Peja si Mitrovica që ka qenë, realisht e ka, e ka ndalu ndarjen e Pejës. A munesh me na shpjegu pak pika shkurta qysh ka ndodhur? Kush e ka përjetu mas lufte në Pejë, domethonë pjesa ma e madhe edhe e qytetit Pejës, mm. Domethonë e thojnë nuk e mshefin këta, po edhe djemtë që kanë vepru në atë kohë në, në Pejë, ne e dim që Peja ka qenë e ndame fiks për Bistricë të Pejës. Kush e din, domethonë Pejën, shumica e dim, po edhe ka qenë e vendosë në tel, domethonë tel ushtarak edhe tel therë që mos me depërtu ura ka qenë e bllokume, s'ki pa që në konë dy ura, domethonë ku është kalu Bistrica e Pejës, edhe kanë qenë komplet KFOR-i i pozicionum në atë kohë. Edhe tash e dim që pjesa ma e madhe e kriminelve që kanë kry krime në, në Kosovë gjatë periudhës luftës, ne e kem ditë që janë mshefun në pjesën tjetër andejna. Edhe një farë forme ka qenë lloj i, i ndarjes ose i barikadës njësoj sikur Mitrovica. Nëse dikush mundet me kuptu që ata, domethonë ajo ka qenë fiks ashtu. Edhe tash strategjia tyne nuk e di, po unë e mendoj se strategjia tyne ka qenë brezat kufitar, se atëherë hala, domethonë, Mali i Zi ish pjesë e Serbisë, ish bashkë po, Serbia po, Mali i Zi, po. domethonë.